le të përcjellim sërish një poezi të Luigj Gurakuqit. Është fjala për atë, Qëndresa. Me gusht shkon vapa, e me djelmi kalojnë gjithë përallat e kosëre. Si ndimën bora dhen, kryet na zbardojnë vjetët e kujdeset për ne. Me lule tërshme, e larca, më duke shtrue, bota sa ishe i ri. Nga së më shkon të jeta, se me pe kur më ankue, kur zemra së më djel të zi. Por andrat sot kaluan, prallat djelmnore, janë zhdukun e kanë tretë, ideve të bukura, shpresave të lulësore, veç emni u kam bet. Veç një qëllimi nalt të ban me durue, e zemrën ta forcon, ndërkun dështime zvyen kur me u likshtue, mjera i që nuk qëndron. Luigj Gurakuqi ishte pjesërisht idealist, pjesërisht realist, dhe idealet e tij të larta, me siguri të lidhura me idealet e Homerit, Virgjilit, Horacit dhe Dantes, të cilat kanë brumosur botën e tij shpirtërore, do të mbeten të paprekura nga vëshimet e kohës. Merita e madhe e Luigj Gurakuqit dhe të disa prej shokëve të tij ka qenë bindja se kultura dhe ndërgjegja kombëtare shqiptare mund të lidheshin dhe duhet të lidheshin me pjesën më të mirë të kulturës botërore. Zhvillimi i kulturës shqiptare, sipas Gurakuqit, nuk mund të vazhdonte pa një kombinim të frytshëm të elementeve popullor kombëtar me elementet më të mira ndërkombëtare.